Shkollor 2014-2015. Në emër të stafit pedagogjik, kam nderin dhe privilegjin e veçantë t'ju uroj mirëseardhjen kryetarit të bashkisë Zotit Qazim Sejdini dhe drejtoreshës arsimore zonjës Jonida Cungu. Përshëndetje veçantë i shkon voglushve të klasës së parë, që do t'ulen sot për herë të parë në bankat e shkollës. Ky do t'jetë një vit i veçantë për ne të gjithë, edhe pak ditë dhe ne do të festojmë së bashku 50 vjetorin e shkollës sonë. Duke kujtuar brezat e shumë të nxënësve të kësaj shkolle e duke u inspiruar nga përkushtimi i tyre. Urimin e fundit do t'a përcjellja për mësuesit, që me visionin e tyre fisnik e human kanë edukuar brezat e tërë nxënësish. Urime e suksese të gjithëve. Të dashur nxënës, të respektuar prind, të nderuar koleg të drejtorisë shkollës e të stafit pedagogjik, ndihem i privilegjuar që në emër të stafit pedagogjik të 5 dekadave më parë, bashkë me festën në fillimit të vitit, t'ju uroj 50 vjetorin e themelimit të shkollës. Të dashur nxënës dhe prindër, të nderuar kolegë, së para ju uroj suksese për vitin e ri shkollor. Jam me të vërtetë e privilegjuar dhe e kënaqur që jam në shkollën tuaj, së para po rit lidhje me mbijemrin, së dyti për hir të pranisë të të ftuarve, duke filluar që me profesorin Enver Delimeta dhe me gjitha kam prestigj që kam këtu kryetarin e bashkisë Zotin Qazim Sejdini, pjesëmarrja e të cilit besoj se do të vlejë si një premtim për një bashkëpunim më të mirë institucional, me qëllim që neve të sillim arsimet cilësinë e dëshiruar. Ne si mësues do të kontribuojmë me gjithçka për të sillur një mësimdhënie më cilësore, ndërkohë që dhe institucionet të tjera duhet të ndihmojnë për të realizuar letë bishtë. Së dyti dua të uroj gjithë stafin pedagogjik për të pritje dhe me gjitha për të koncert shumë të ngrohtë dhe duke pasur shumë respekt për punën e mësuesit, për punën tuaj fisnike, sepse do unë jam një mësuese si ju, uroj të gjithëve suksese dhe një vit të mbarë shkollor. Faleminderit. Sigurisht që është vështirë të flasësh mbas një kohë njerëz të nderuar, por si ishin nxënës të kësaj shkolle, me lejoni t'ju uroj juve të dashëm nxënës, prindër, mësues, edhe nëpërmjet jush të gjithë fëmijëve të qytetit të Elbasanit dhe më gjerë, gëzuar vitin e ri shkollor. Kjo është një vit i madh, vit i suksesshëm, vit i shëndetshëm,
vit i realizimit të gjithë dëshirave tuaja fëminore, prindërore dhe të mësuesve tuaj. Jo pa qëllim jemi sot në shkollën e Jerënim Derata për t'i dhënë dhe për t'i kujtuar të gjithëve që 50 vjet më parë qyteti i Elbasanit ju shtua edhe një shkollë, biles një shkollë e mesme, që më vonë ju hoqë ajo shkollë e mesme dhe u la shkollë 8 vjeçare, kur 50 vjet më parë këtu në këtë fushë ishin 714 nxënës dhe sot janë 400 nxënës, tregon më së miri formimin mësimor, shkencor, profesional të atyre nxënësve të asaj kohe, që nga jiri e tyre dolën deputet, ministra, prefekt, kryetar bashkisë, profesor, doktor, inxhinier dhe më gjërë, dhe duke pas një efektivitet tepër të lartë të fëmijëve të asaj shkolle, të nxënësve të asaj shkolle, të bashkëmoshatarëve të mi, që ne me datë 10 tetor do të jemi përsëri këtu për të festuar 50 vjetorin e fillimit të shkollës Jeronim Derata. Këtu u fol nga drejtori për procesin mësimor, u fol për edukimin dhe edukimin e mëvonshëm dhe tashëm të fëmijëve. Unë do t'i kujtoja edhe një komponent, komponentin e sportit, ku në këtë fushë ku jemi sot, u rrit ekipi i voleybollit meshkuj të Elbasanit, i cili nuk ekzistonte, u rrit ekipi i drive me nxënës të shkollës Derata, dolën nën kampion, kampion të trive, nën kampion të vendit për shumë vite me radhë, dhe duke i dhënë sportit shqiptar mjeshtrat merituar të sportit dhe lojtarët e ekipit kombëtar. Pra, tradita shkollës është, tradita shkollës qendrore, tradita shkollës duhet të kalojë brez pas brezi. Dhe këtë traditë ne kërkojmë ta kalojmë në brezin e fëmijëve që janë sot, atyre që mbarojnë klasën e 9 dhe atyre që fillojnë klasën e parë të shkollës fillore, për të edukuar me frymën, për të edukuar me ndjenjën e dashurisë për librin, për të edukuar me qytetarinë, për të bërë nxënës në jetë qytetar të mirë të këtij qyteti të bukur siç kemi qytetin e Elbasanit. Ne do të jemi të pranishëm gjatë gjithë kohës pranë arsimit ashtu siç kemi qenë. Do të jemi të pranishëm pas shkollës Derata dhe shkollëve të tjera për të krijuar kushtet dhe mundësitë e nevojshme dhe domosdoshme për të kryer mësimin në kushte që i takon dhe që meritohet, dhe bashkë me mësuesët do të japim më të mirën të nxjerrim qytetarë të ndershëm, qytetarë të urtë ashtu siç do qyteti i Elbasanit, ashtu siç i meriton ky qytet. Ju faleminderit, gëzuar dhe gjithë të mirë. Cilja shkollës na fton të fillojmë këtë vit të ri shkollar. Ngjarje.